Çorapet. Ama nuk pa jo shka njerë. Ju nuk e dini se si bohen muçkat. M'duket s'keni n'gjuh hala për çuçkat. Mirë mbrëma, telespektator të nderuar dhe mirë se na keni ardhur në episodin e 14 të Natkastit Po Çuçkat. Mirë mbrëma në pimije, Faleminderit shumë për subscribe-at. Vazhdoni të na bëni subscribe, like, follow në TikTok, në Instagram dhe në Facebook. Në Facebook. Një duartrokitje për ju, të dashur çuçkadator dhe të gjithë ju, të cilët jeni djem dhe vajza. Hajse klubeve të Klube të natës. Hajse klubeve të natës, që nuk na shihni sonte në 10 e gjymës. Turp të keni se nuk do na shihni më. Premten 10 e gjymës. Fatkeqësisht. Sepse Ose jemi në- fatmirësisht. Jemi në episodin e 14 dhe episodin e fundit të sezonës së 2. Një duartrokitje. Por gjithsesi ju mund të futeni në çuçkat.dale.mk dhe të shihni të gjithë epizodat dhe të gjithë informatat rreth nesh. Tish, tish. Sa i përket të dhënave jo zyrtare, U bon 14 epizoda. po, 14 epizoda të 14 të sezonit të plota. dytë. Të Faktikisht, sezonit të dytë. Të vitit të parë. po. Ne si mjet nesëm. Po, në mars. Si mjet nejsëm. Si mjet, nesëm bile bile kur nesëm ne ë Tu sa di si ca muaj kishte? 5 muaj. Ala dhom gojë nuk kishte. Nuk atë kishte, di. ishte ai i tre, i pesti del. Do të thonë ajo Tani sot po pesë. feston 14 vjetor. Ajo se 14 mujorin e feston 5 dhëmborin. dhe 5 dhëmborin e feston. Do mbanin duartrokitje. Faleminderit, respekte. U urejt sa male. Hala po, faleminderit, hala dishkon nuk e kishte. Mund të përëndish. Ju i përmbyllët sezonin e dytë. Po, e përmbyllim tek sa Edhe jemi në i proces është të viti i ri, përmbylljes. Unë duhet të hap rrugën e 13. Po, Ah, regresionin. Te je gaz dhe fort. Resti, regres i thon Pagun kësaj. fort, e Ke la në për punë live shtetit. kështu. Po më be para kamerave kështu. Po, ne pja, ne pjasim me dushmanët. Po mos një be kështu be se kjo apla korrupsion. A dis, Ë? Po te din ku ti shtesh te. beri qatë vers. Më eri. Faleminderit për rrogat gazda. Zoti ti shtof Duartrokitje edhe për bereqetin. rrogat. Zoti ta shtof bereqetin. Shtaj Edhe shëndet. Unë të vupej si ka kaloj ki vit për ju. Taj mos i morët pare që më duhet normal. Ndryshe fund. A shkëlqim. Dhe ju duhet folni shtaj. Më tregoni pak edhe të eksperiencës tuaj për këtë vit të mrekulluar dhe të suksesshëm të natkastit po Pas pa, para para a mas parave. Që shtaj Mas pare, pikti momenti ti morët gjë. Shumë. Nuk kam koment. Nuk bon ka parje e lumtur, ja ja. Ma fjokët ndulën. I ndjej si mrejtë. Lulzoj njeriu, lulzoj. Ë, ka qenë një eksperiencë shumë e bukur. Subtropikale. Është subtropikale, domethënë Vertikale. Nuk e di, si ishte Pier Tazi kurse si, si thonë taj Qaku, ka qenë më vërtet një eksperiencë të jemi pak ma serios. Ho. Ka qenë një eksperiencë e jashtëzakonshme, do të thonë për një vjet kena bo Arrafsh 31 epizoda. me sa. 31 epizoda për një vjet, kena filluar në Ramazan. E Do me ne thonë, ala mbarojmë- një vjetë së bo me sa. Ala, abe nuk kom shel vitin ne I gjatë ishte ki viti për mu, mendoj. i gjatë, ë. Pëlqyshme, edin ki të thujnë, edin si ka përcjell ki viti. Për mu nuk Jo, ka ti nuk ka kapërcyer. Nuk, nuk, nuk. nuk. Si ka kapërcyer? Ka, ka, Slow motion, po, ë? Po, ka pas shumë E shefe, obligim. ka qenë pak E e zahmetshme. zahmetshme, nuk ka qenë bash ashtu si shumë kush pi ne pi njerëzve që na shohin Po. në për ekrane televizive dhe telefonikive, na thonë, "O, abe kollaj e keni jo atë dilni folni, e din, ne, kollaj e keni Qeshni zgërdhendi. Qeshni, e fole qeshni, A ne kollaj e keni këtu ne. mas kamerave thejkat i kemi. Le të shpertin tonë që shekim ne. Na, për mishaj ka i na unë shko. Ron të kina shumë. Nuk për mishan. I arsyeton pare Nuk taj, është be e ka. për mishan. Pa të pare ti morë. Nuk ka be se për mishak, po kallzo drejt be vlla, pse? Si bësh e parës një herë para se të nejë, Of, bësh of, of of of. Po çish don? Ta nuk ishte kollaj, mirë po, si do qoftë, 31 epizoda. 31 epizoda, 31 javë. Kesti 31 pal gajle. Halil, snapçe? Shumë i bie, më ma lot, krejen për minus di, dhe me thonë A, 8 muj. A me javë. me javë, ka 4 javë, da? 8 muaj po, valla mezi dark javë. 31 javë, bojnë 8 muaj atej. E 200 gram. No, gra. A ta ndaj me chat GPT-n. Mo, mo, mo. Dje më me në për që këtë sa më ashtu, ha. Që po do të me thonë se ju 31 epizoda, këto e keni pas kollaj thoj njerëzit, Po. që kjo na ngjall neve një farë ideje që ju hajbe ta provojmë ndoshta ndoshta në mat epizodat me publik, për shembull. Qofin në ato që shekin. Dhe bëjmë si në Shqipnej, publik me pagesë. E ke pa ato pjakat si rrinë aty, ato marrin ka 1000 lekë. Si ke Arian Çani me Si ne do kokën. të vapim para njerëzve Po, të po, vinë na ti shohin ti neve. rafin shuplakat e ne të vëndëm një dritë aty aplauze kur do duhet tapin. Tapin aplauz. E sa do e bëjmë në Vnicën? 100 miliard. 100 miliard për person. Po, po, po. Vjet tirafe du. Ti rafe, Mirë, duhet na të joni na po. durohet neve 6-7 saat aty. Po, do një ka 100 miliard këtë ditorin, për shembull. Me bë më ditje? Më ditja Me të më ditje, po, valla. Si kisha Vetëm me aplauz na. Se kisha ditë se publika merr para. Po, ka publik pa pagesë dhe publik me pagesë. Ato ke Arian Çani, ato kokllat? Ato kokllat janë dire, të bjeme. Bjeme? I bjem një herë në i kije. Gjemuna. Dhe marrim çashtu kuklla pse tapim ka 100 Ku mijë. dëgjon? Ne vëm Amerikë dhe fkasim njerëz pse? Në një butik që i dëmshil. Ama problemi është se kokllat nuk rafin shuplaka. A neve? Ne Ah, kemi. po që e kemi. Kokllat po gjatë. Të lutem. Ta përshëndes idenë për të pas publik. Ta përshëndes. Mendoj e ne kina pasë në shumë sugjerime prej publikut. Që të kemi Që publik. të kina në Po publik. publiku ka thonë që ne të kemi publik. Po, o vet ash, asi gjajsh. Ama ta i ka dalë O vet pak se këto propozo. A jemi ne tu e shtru muhabetin se do kihet sezon 3 a ç'është problemi këtu, se se mora vesh. Paret i morët, ç'i doni? Ne na ata hapur për Ajo bashkë. varet pi disponimit publikut, prap. Po, nëse na don publiku. Ne kina disponim. Mund të kandidojmë prapë ne, nuk është problem. Po. E pa ta qësim një anketë, se o vakti anketave është. Po mundet. Ta qësim një anketë në për rrjetet sociale. Dhe Çfarë që- ankete, si do ta shkruash? Prej Do ta postosh? Kit gurbecit vinë njerëz, se ala ollës jo. O, dhe që kanë met në Slovenia, në Hrvatskë. Shef do të mora më shumë vota. Në Hrvatsk. Po e dina Albin Kurti, e din kur i mo. 28 e 12 zgjedhje ti mo. Prandaj, I gjek. Uh, në Hrvatskë ta e kanë met. Po. Ta bëjmë një anketë. Uh, ne t'i pesim a duni që quqkat të vazhdojnë sezonin e tretë apo? Mendoj Më pse të japim një mos. zgjedhje shpejt. Jetojmë në demokraci edhe demokracia i kërkon këto gjëra. i kërkon, i kërkon. Ne ne i ka. Ma pa kur të kërkon populli o problem. Problem është. Nuk ka në problem, vazhdojmë podcastin në qa. Vazhdojmë me Të nas. si? Ku i lam ne muhabetin me kise. Muhabetin e lama, a është kjo një farë e, paralajmërimi se do ketë sezon 3 si sosi o vlla. Sonte e mshelim, tarantish, shkoj. U sos, u kri, 14 epizoda. Ndoshta ndoshta mund të kemi edhe një kështu për vitin e ri. Po duhet edhe një aheng kështu për uh, ta Aheng përmbyllim shtëpiak, po. vitin me një Gëzuar me qëllimin. gëzuar nobe me ta përmbyllim një vit të suksesshëm. Mendoj se për ne ka qenë një vit i suksesshëm kjo. Pa. 2025-a. Për dishmana. no? E pa prejtët, shtej ne ka puk na dushmanit e. Uh, për ne ishte e mirë. Unë jam i knaqët, Te mo, ti do të jesh i stër kënaqur. jam. Ja, ja, Elhamdulillah, frizura, Ti lulëzo. gjoja sende, kina bisedojnë ne privatisht këto, morëm para kamerave, bëm muhabete, kina pas beneficione të lloj-llojshme. Sinqeriteti godet. Po, taj, thash, si ne isëm pjas një sen, dul dhe një sen, tul mirë, mrekullueshëm, unë jam i knaqët, mendoj se në ju jeni E të në unë jam knaqët. shumë i Kënaqet, kënaqur. kënaqet, po kitë varet a, a na do të publiku dhe kjo do të varet pi Publiku. Po publikut thash unë ne ma para. E po atëherë në Thonë- anketën mas si të dalë epizodat dhe qesim. Ne po Besoj se do jetë një ide e mirë, nëse ato ne votojmë popullin. mendojnë se ne duhet të vazhdojmë, ne do Ne të ta shprehin qytetarët. apo. pse demokracia o fundi fundit. Kjo është Pa tjetër. Ha. shumë i dorëtrekitje për këtë pjesë. E shtaj më intereson mu se për herë ne i nalim kështu para e, pauzat i bëjmë para sezonale. Pa. Do me thonë, e bëm mujnë e gjashtë, Tash e vëm mojnë e sa vinë era gurbetçine dhe të shtrajk. Thash se do thosh edhe qebapit për kekës. Ah, no. Po që kemi një, kemi çto mas. Pi misafirëve. Një Deutschland çato paret pi këti i kini. Po, shumë qebapa ka. Pi Deutschlandi kanë erdhë, që na kanë pronë dy portokalla. Ba, si... Nuk jam portokalla. Çish janë? Mandalinka, Po çish boje kanë mandalinka? portokall. Ku i gjyren këto shtasa? Na ka pronë dy mandalinkat portokallit. Një thes me pare. Ene da qebap kishte ma. Do qebap, po. Një një kështu, një kazan të madh me qebap. Përshëndesim fushën. Që një do të titje për gjithë se Gjerman vin ma herë. Po. Kanë ma shumë. Po. Ene Ene vin kështu pa qere vin me avion. Nuk vin me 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 avion vin, ama shkojnë marrin rent a car ke mama. Po. Pse ke mama? Pse dimnit nuk duan ti Ti ngat. dëmtojnë qeret, faktikisht Ah, qeret e nuk shkojnë veta i dëmtojnë. ruajnë, shkojnë mi marrin, i shkatrojnë qeret e mamës atë. Ashtu? Po. Ene për E shkatrim. kanë ma lirë, u vin ma mirë, ajo, si i thujnë, amortizimi. A dëm shkatrimi a paguhet a nuk? Ta i besoj se e paguhet. Me qonë ndonjë insafsës? Me qonë ndonjë insafsës, e paguan, se atë i ka një dëm nënshkrim. Atë që e bën, e rregullon atë punën, ama sido qoftë, unë e gëzohem që kur vin këto gurbeçit, ta i marrin rent a car ke mamaja, sido qoftë, e din. Mendoj, pse mo morin? Po. Pse momo? Pse mo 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 morin, mo le morin, Momo. rent a car ke momoja. Qoftë Prishtinë, qoftë Tiranë, qoftë uh, në Shkup. Mushtisht. Arova Shkupi. Shkupi, shkupit mi të ti tas. Më herët marrin, pse më marrin? Me ero. Mirë. Se e në shkurt vin, nuk rejnë gjatë, një javë, dy javë, kështu që. O e pa zametshme ta vozisish qerën e huj, mendoj. Ma kollaj e ki. Pa, ene nuk Java e me shparit. thonë, me qera muhabeti i gyrbeqarëve, sezonës, verës, dimrit. Ka dhe një farë dallimi kjo sezona e verës e dimrit, a një Ka. Ke gumat. Aty. Mama e ndron gumat. Në këto, ato vit me guma dimri. Ka, ka. Ka dallim be? Ke si nuk ka? majcat. Ke majcat. Faktikisht verës vin me majca, dimrit vin pa majca. Vin me çizme. Me çizme, vinin e me pallta, të zdritshme. Shaka, shaka. Allah. Dësha ta ndërpres pak ta. T'ja marrish fjalën? Ta buca se mund të të jenë geta Lilin fort. Ashtu? Po. Te Urdhnoj dash. Kur qofin të vërshërë, ashtu të thonë. Po, nuk e di se ki më shumë unë get se sa unë këtë. Ngacmohemi me njëri Hajde, tjetrin. mi- mi- Sido qoftë, Mi që qkallit një mendoj pak verës, verës është pushimi më i gjatë se dimrit. Verës është ma Sa metre? Si, sa të? Vëm, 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 vëm. Verës është ma gjatë se dimrit, E ne unë më ngrofë. e no ma ngrohët, është ma interesante, ne ma profitabile. Po. Si për ne, si për gurbetçit, mendoj. E na ato rrinë ma gjatë me ne, e ne rrinë ma gjatë me Me ato. ato, reciprokisht. E, a dimni jo ma i shkurt. Dimni që do vinë, që datë e nasit. Non... Non dheti Po, i dhjetorit. i dhjetorit, Nëse 20 s'u di, gabim. nesër, mas nesër, mas mas nesër do vinë, e ne mas vitit ri, Do shkojnë. do shkojnë. E din shkurt është. Mirë, po sa do qite, sa do kudo, ose A do si do do shkojnë qite, tu ma trasha ma të lisht. ma të lish do shkojnë. Pse? Do hollohen, tu argjit pare. Po ama do anë ma shumë, se nuk do punojnë këto, këto do pushojnë. Po pushon ba ma kur argjitën pare në pikillazhës bie. A thua, Po sa ma i zengejn aq ma i trashi. Te më ke pa dhe një zengejn të lisht. te do në toj se unë zëgenjo, Po je. po nuk jo mbe. Je, je. No, me larg ju. A që ish bluze Lewis. Nuk je fukara. Bluzën ma ka E, pro kam. baldeska pi shvajcarske. E, po, e shef? E shef? E shef? Ta dish. Lutem. Me nuk janë ato qencë na ame. Po e vërtetë. Mender me thonë, me nuk qonë gurbeqit, neve qenë nuk na ha. Është shumë e vërtet. Kush don le e pranone, kush don le me e pranone. Unë për eksperiencës shumë vjeçare e tregoj këtë, e pohoj dhe e vërtetoj. Personale. Po. Ne e që E taj kur më prefet thej kam më shumë verës a dimrit. verës. Po, Verës prefet se Vera. ma gjatë duhet Veras mu Mendoj të theri. sh, ë, shmrazën shleperat me molle, ku e di qysh e bën hazër e darsmat e martesat e ma shumë ka vakët për organizim, ma shumë ka vakët për tollovej, ma shumë ka vakët për përfitim. Po, mendoj në unë jam i njëjtit mendim. Dimri jo i shkurt, ama e në dimri sikur se verës e në dimrit njerëzit bëhen hazër, që unë moti se kisha fshej diqanin në general kësi kisha ra. Dillën e pastrova. Faktikisht ma pastron se unë se pastrova. No, te, te, e, pastaj më loj. A, Ti vetëm qef ke xhama ti lash. i kom qef, jam xhamlarës i fort, kush Ama duhet- në një të pastra i ka për here. Është, nuk do është me thonë, sezona, nuk do- aha, ve o ke luqet pas. zbëshin, përdiheshin xhamat shumë. E ne kene shej me balci, bie ajo troshka bëhet katastrofë. Mirë po s'ka lidhje, ajo nuk e ndron faktin se unë i fshej xhamat fort. Me qish me gazeta, me... No, me gazeta është no klishe ajo. Me fës fës. Ama si e pëjnë gazeta, nuk e pëjnë asen. Pen ka do partalla royal si quhen ato. Partallat mera e fshejnë ato. I kanë bërë njerëzit, teknologjia ka shkuar përpara. Me gazeta kam kamet ajo. Ama me gazet fishkllon xhami, është fifi. Ene me partal fishkllon xhami. Me vërtet. Po, varet. Mun kom do partalla pi gazete. Gaz partal. Gaz. Partaleta. Jo, do me thonë, na knoqën ato, sa knoqemi ne kur vinë ato. Me ki, unë kom bo do anketa. Ide me me. E kom rastin. Do me thonë, gurbetçit me shpejt presin të vinë vendlindje, shumë normal është. Si ne që i presim ato të vinë, e na ato presin me shpejt të vinë kene. O interesant një gjo se fatkeqësisht Gostivari është një qytet i vogël ene nuk ka shumë atrakcion, ama atrakcioni vetëm është njoftësia që e kina midis njëni tjetrit ne, familjarët ose shoqneja. Ne bëjmë turizëm ke njëni tjetri. Po turizmi është njeriu faktikisht në Gostivar se s'ka për qysh turizëm do vinë. Nuk ka turizëm. Djetë nuk kina, ne jena qytet sezonal. Unë e kom një, një, një opinion e një mendim pak ma interesant. Ma bakall. A di Që dhe kisha, cakoja. që dhe kisha thonë në, në, një, një, një ide dhe vu kisha thonë këtive bashkëvendasve tonë që janë këto. Shta e vin njeriu pi gurbeti, e ne fkat njani, fkat tjetri, fkat tjetri, e na i lodhet ja harxhit vaktin, sa i ka erdhë këtu, sa, sa javë dhe rrin, di javë, arrin Sa asë. do që ti? Vetë ditë. Një, a, dhe ditë. Fkat njani, fkat tjetri, fkat ai, fkat ki, kur e shef ati ka shku vakti këto. Une dhe kisha propozo që ta lojnë gurbetçun vet ku do të shkon ai. Linja ai në fkase ma mirë që Ah, mero. që shu bo. Që shu bo, be. Një hobi, për një qasë signali. Atë i rejmë. A kupton, e kom si propozim më i lodhi njerëzit i fkasin, po linja gurbetçari në, në fkase ku do të shkon ai në si do naj ta Nuk mundet. ta so, si Unë s'mundet. kom shoh gurbetçar vëlla, në unë i fkas non stop. Nuk i loj raha. Oni be merë ti, më i lira hat Njërin kur raha, është aja ata që ku që. jam, këto le më rej Atje. raha, me mule rej. Ama me ku e din ta i pimarës ngushtohet të vinë të shafe të jo se E ne Sën nuk të i prekim thote. qaf askujt, ama du të them që se celli që i mungon ndonjë shok ose familjar. Ama ne kom Të i thëm më e fkat. Kjo është shumë hipën më privatësi, e din ashtu. A, a gjej ato kanë vakët, mendoj, jo në zonët, s'kan vakët dalin me shoqërinë. Këto këto vinë Ama ne thirin. dim se thom. Pse si cëlli, nuk si cëlli, po shumica e njerëzve që i kom taku thonë, "Ej, a be më shkoj vakti këto, më shkoj vakti ashtu, ta të folim me gjona, të folim pa dërreza." Po vakti shkon ene ashtu ene kështu. Vakti Po njeriu s'un e do nali. ndoshta do ta çon e vaktin ndryshe. Si do e çon e vaktin Po ndryshe? ka planifikau do një sen për Shkonet shembull. meditone, yoga. No valla të shkonin ma vrov skiase për Po le shembull. fka se shokët le shkonën ma Po vetë be do të shkon në njeriu. Po ve nuk mund të shkoj vetë, po pse ka erdhe? Le vetë le reja atje. Do vije ai pi Zvicre pi Austrie të skiasen ma vrov. Uuu. Nejse be ka dash shembull e thash, nuk thash unë. A be llafi Do ndale ke baf që vete, ti ujë se lulet vet. dimnit. Po që me do në shese ke verës, ne mora dimnit. Dio mio. Tamam. Merr do shembulla bez veza. Gurbeçit nuk duhet vinë trejn vet këto. Gurbeçit duhet t'i lënë rahat, ta kalon e vaktin ai si don ta kalon. Gurbeçit fkat një non stop. Lini rahat gjomni mu. Pi çtaj ku janë në kufej atje? Gjomni mu se qan. Kush qa? Kush qa? Qa? Kush e qa? Ja, ja ku e, sheve ku. Ja, si, si grofre, duki daso. Çe, do ta shoh, çe. A sheh ku atje? Po. Ke ku? Selam aleikum. A e shihni. Atëre naj, nuk ngel. Okej, be, mirë, ama ama na ka dash të vije. E na don të hope vaktin, ama s'u në hope vaktin se ne i tham hec mora e tjetër është këtu. A naj rejt me shokët ka pro mandolinka. A ne ne ha. E ne, tamam, në rregull, a, be, kit, okej, kit në rregull, nuk jam kundër, ama me dash shkone, për shembull, nuk ti po e Po kish ne- qaf, rej, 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 Po rej, nuk jam rej. shelim derën. Se ndoshta ne dikush tjetër e fkatën, që këto e kom kitë se nëse e bëhet E, Mo valla, këtu kemi një ko... Kanale pak, se ti mu më qonë të mendoj gjëra tjera. Mm. Ti do me thonë se këto që rejnë atje e kanë ndronë në lifestyle-in, do të reje vete. Vlla, don be privatësi pak të kihet njeriu. Po që hajde e marrim kështu, ku është dallimi i një dite të një gurbeqari që rejnë atje në një shuqit ati që rejnë këto. Ka kiton. që qa jo dallimi, ai Te- prandi vin pi gurbeti Te i që ditë këtë dallimin ta hope. Hajde, Te Ha, që ba, te dikto si e ka përcen ditën aja atje, ki Si dhe e ka dikto përcen si e ka ditën? përcen ditën një son këto. Që një do të përcen. Faleminderit. Po si do ta kalon, do më quhet njeriu, do hanë e buk, do shkojmë pon, do vije pipone, do bjerë dhe fqen. Shumë shkurt e diftave. Shumë shkurt. Po Po si- si quhet një nuk kam bukë ato. Po që do ta marrë sandviçin me vete? Eh. Do ta marrë sandviçin me vete, do shkon e ke pona, do pregaditet, do vishet, do t'i nejse orari punës, Ke puna. do punone, do punone, do punone, do punone, do t'i vije pauza, do haje buk. Do pejeni një cigare, do vazhdoni, nëse s'pejnë cigare, s'pejnë, do pejnë një çaj, do vazhdoni dhe punoni ndrimin E dytë. ta mbaroni, nuk ditin, që qatë parin që e ka nis, një ka saati... next e halb. A, next e halb, një sa saati punin. Varet, Për pi shembull. ka nesër. Pim në ndjen 5 dhe. Që një në 5 do ta bëjmë ne, di saat për odhën, do shkon e ke shpeja. Ale be çka ku e kemi insanin, o, pi kur ne punoj shtavar. Pim 7 e gjymës. Një mësa Deri në ora 17. E, po që? 7 e gjithë 17. Po si? Punon insani. 17 i bie 5. Po. 17 i bie 5, po. Do me thonë, Nol, poshtë 10 saat i bie. Nalt poshtë ai i kalon ditën në punë. Kështu me marr në përgjithësi, me Dita me i më e llogarit gjatë ato. ka Evropa. Dita nuk është dita më e Ma e gjatë, gjatë. orari punës është më i gjatë. Nuk o orari. Po, po, nëse mëse, ta dita- ta, so. Eret ma vonë atje. Nëse e ka për dritën. Më falë se të pesha, ma bën me kas që ngresh për ke kauçi? Ta presish? Më i duket Më që duket Në me- njeri, se ki kam kjo? A pse i bën këto filtra? Nove se më këzdisën ki bucetet. Si do Edhe, qoftë, e. Si do qoftë, ne njeriu do shkon e ke shpeja, do hajnë darkën, do rreje pak me femiun, do lue me gruan, me familjen. Edhe do vjerët e fqinën të bëhet hazër për nesër po unë prap. Çe? Ne na Nëse jam gabim përmisom. E na e pse kur të vinë këto ke ne ta bënë të njëjtën gjë. Nuk do ta bënë të njëjtën gjë, do të fqinë një herë një në saati 10 për shembull. Fjet. Fjet një një 11 do të trejnë në një organ. Okej. Ha? Okej. Ka drejt të reje njeriu. Ka, në qenë jam 12. E ne te F4 11 11 e 20 ku i je ku i je ku i je ai kur shembull. A, këto. A, be. Kemi mos marr vesh. Ka, Edi Rama do të kishte thënë, ka burr nëne që zgjohet në këto. Të thkaset e. Ai tek një me të gjymë se ndron anën. Po nëse be nuk ki, dhe një tjetër që më quhet, ka edhe një që më quhet. Ai që më quhet shkon pon, ai s'kat. A be, nëse ta jena jo, E, man, amen e e kjo im ja man. Shtimt. Shtimt. Pen ujë. E në taj njeriu don një ndim 10 trene ke shpeja be, don ta shohë gojshiun çish bën se na jo insan, e na e don ta shohë çish bën gojshiu, a ka dal, a s'ka dal, si është, si kalon. Ti mundesh që në ka gjasa në ta bezdisish. Nuk e kisha unë llafin se ma e fkat të ta bëj forbindën. Verbindën. Ne. Po s'ka lidhje me unë mendoj se gurbetçiu duhet fkatet sa më shpesh këto kur vin. Te mendon se s'duhet fkatet. Lihet. Unë e mendoj që alo është në dorën e atij se çato Unë mendoj se kjo kit mbaret pi karakterit njeriu e ne kështu që ta përmbyllim këtë muhabetin se çish do kishte bo, a çish do kishte bo kit. Ai si më e fkasësh gurbetçiu. Nuk ta di fta ti te si e kalon ditën këto. Unë si e kaloj ditën këto arshiqare, kit dinjoje e ka marrë vesh mos e kaloj unë ditën. E, po. Po. Unë e kaloj në punë ditën, ama unë kur vin gurbetçit shokët, unë e juri. Si jurën. I jurin telefonikisht. Ku Telefon. je, si je, a do dalim, as do dalim, a ke prov do një sen, qysh ke prov, shko, i koristas, drejt të të kallzoj. I koristas. Po vllai, ko, hiç s'm vin gjino. Çeku e në një agje, si është aja agje, i kom thonë, për qysh keni shku në gurbet, për të bë pare? Po. Pare! Daj pare! Gjeti paret. Me, Po, me si- cilët Diani ato pare? Si zakonisht kur vin sezona unë ku letrën e lë ke shpeja. Do vetë dorën. Dorën në xhep. Amanet, dorën në xhep, pin 20-in, njerë me 5-in e janarit, mo e fejtni. Ju me liq na kartat me Son Gjonot e Maqedonisë. Më i fetni durët në xhepa, asesi. Si be më fesin dorën në xhep? Si më kitajt ti pagua? Pse të mos? Si pse të mos? I paguan e pati s'ka mos. Insaf nuk je vallë bile insaf. Nuk ka punë insafi kjo, po ekonomi jo, çështje ekonomike, po. Po pak be duhet valla po të pejtë shpirtin e atij si i ka i ka bu ato paret i ka mbledh një njerëz sa të vije këto. Po që dhe pej T'ja shpirtin gjise atij ti- që i ka pare, le pej sa e që shpirtin ton që s'kina pare. këto. Po çisht ka faj ai ti? A nuk ka faj bella, ka Po pare. merr që torbën në të shkësh. valla. No, bella, unë këto jam që taj... Në Do të një qa duhet është ta ruaj pares. batonin. Do një duhet ta në qa e paret. Do një. Do një shefe, duhet t'ja e pare. Shumë te Adis nuk e di që shkije një sensu. More vlla. Ti a shef që shtat njeriu? Po ma i vim vetë bue feshte këto. Po duhet që i tha e vetën e feshtë, po në parat duhet pare. Po, a, pse se bën feshte në atje? Një sekund, nuk ka nevojë. Ka ta- dale be. Hajde aty baba. Ava naftën, Ishte se naftën. ishte që të me gjellë naftën që Bitër dhe mish, otur va. ishte, o shaq. Hajde. Si me të? Sti me derë ke isë. Hajde, auf Wiedersehen, tschüss. Tschüss. Dhe kështu vërtetohet ajo që nuk ka vërtet. O, Halil, shefe signalin. Op. eh, Më Vetëm duhet ta shoh, vllai. U vërtetove Halil ta e ra e këto se te je një turk folës. S'ka lidhje. Nuk ka lidhje, ai prap shqiptar, ne o krenar. Si do qoftë më mhikni ju piteme. Më ikni ti. Më mhikni piteme. Ha? Pse don t'ja ash paret No, një? no, ka dalë prej se te do të hikish piteme. Ai ka erdhë bëhe feshte. Ai ka erdh, po, ka erdh bëhe fesht. Plus shtaj dimnit, zhurka, viti ri, kit merat. Don dale me familjen, të bëhet qef, don Po, shkon po, në për party, don Po gëzohet. me don- cilën do dale parti, se në aqi ka më shumë parti. Në Deutschland, e në në Shvajcar. Po vetë bën njeriu don dale si be për vet shembull. Do dale pse ka ardhur, le dilte atje vet. Mora që nuk del vet atje ka shokët e vet. Agje rrin vet këtu rrin me 30 vet. Edhe se don tresh me 30 vet dhe pagush vet. Nuk ka me vllai. Nuk ka këtë, nuk man kjo jo. No, në babën shef sun e zgjedhish, të katën telefon, folën çish gjuhë don, sun sun bësh, shokët duhet t'i zgjedhish. Kështu që të sugjeroj të zgjedhish shok uh, dordhën, jo Dordhën, koprac. Të lutem. Si ishte e muhabeti? Sokoko So kakvo društvo. Kakvo društvo se jade pastërmalja. So kakvo? So bogato društvo. Po si? Ne so krote mote, so kopuci. O, E me një, ave, pak be duhet ta shofish njerë, a ka njeriu, a s'ka. Po, mo kishte nuk vinte vaj. Pa ai qitja shpertin, vdis e Nuk kita thom, të me unë qitja shpertin, o vllai jem. Unë thjesht unë diftoj për eksperiencës time. Unë i kam shokët kit dordhon, kit buxhevon. Po shiqir, Shiqir zoti, po, Shiqir. për që që atë kanë shkojnë në ato në gurbet, për të Tamam. bë pak më shumë pare. Në unë kur vinë ato këto, unë e kuletrën nuk e mor, si sot si se kom mor, hiç. Që Se ke mor? Po ja si ka të gjo mor- erët. Pare, që ka 10 miliard i ma në gjep. Këto, pse, ato 50 që ti kem shaf. nuk... S'ka lidhje. Mrenda i kafe, ti kam ulo me 10 miliard që. Milad, nuk duket. Po një kut mrejsh ka ato tu i njeft, ato të lije unë. Po jeni unë, po. e, po. Dorën xhep nuk e shtej shokët. A nuk pa- vin gjinove kur i qetaj ato franga taze Hiç. kështu? Hiç. Si be nuk të Hiç vin? taksën vin gjino, vallahi bile. Ti be. Au biro. E në zonin ndryshe e kanë ato, be, e ke pati? Ma ato morat i- Imrin ta zgjasin se ke pa çish paret me i rajonat. Vallahi aty, bile, ato shumë, muhabetet, shumë, ne s'u shumë, i shohim shumë, nuk- Njeriu Rej, për këtë çështje nëse vin për punën e pagesës. Me vërtet mu s'm vin gjinov gurbeçiu kur vin to mi pagunë, a di se nuk i moru në ati, nuk thom shpejt të mbjinë. unë. Po nuk be shpejt, e mjera, mo Ama du të ku them shkojmë kafe, ku shkojmë pa Reciproke. bukë, dani se ja, ja, ja. Nuk e fejt Hiç dorën s'm që. teret, nuk m- nuk më fejtet dorën që. Ashtu. Bravo. Unë mendoj se nuk ka korrekt. A be, ajo nuk ka korrekt, ta i. Po që shumë ma e merë ashtu as agjes. Nuk ose e na Agje atje hiqe, ku shkoj, hiq. agje hiqe. A gjenë cigaret me kur shkon ti bgjin? Po ti, e po ti para mendoj, aja qetë man këtu. Këtu, a- Ta agje pjas barkun vaj. Po pse me të të mane? Pse mo të të mane? Pse mo të të mane? Pse të të mane, O, be, vlla vlla? jem, unë nëse shkoj që thom ta shkoj në gurbet. Për ç'i shkoj në gurbet? Ah. Për ta fitoj Për- dinarin. për qi- E ne unë dinarin. kur do shkoj këto, kur do më përcelli shtej mu, ku do që tjetë, ke autobuska, ke ë aerodromuska, ku sho që sho atje, ka thëm të bëj pare dhe vi vllaj dhe të denka. Thot, Po, se, po, po thot. që që kjo mua bjeti? Shkon, ka shko, ke ka atje. Më, i- më të të dhej me te Elbet, o, A gjë, Vira. A na e jetu na ndjek të neve? Po, po. A të dhej me te për shembull kun pagun mu ta buk. Barkun ta pjas me po. Barkun me bukë. Si thuhet e? Kërkotën i qatë i shpejt. Qa të jenë qëto, ma, ma t- unë sun hasa mund pagu shtej. Po me erbe një ditë ajnë e pagune, një ditë të i da pagune. No, me la një ditë, ajnë një ditë e qetri që kanë për Zvicrë. Fuk një mandolin këta. Ti gurbeqiut. Që? Qoja me keko. Nuk ka korrekt. Në Nuk vish, ka korrekt. të t'i gjom shkuzët e... E të gjam një nose. E gjitha si. E, ka gjithë sot, I gjëm një të fort. Turki. Respekte. Një E që ditë kjo? të ma ki, një ditë a qetri që të vije për Zvicrë. Ma si shikir zotit, kina pjot Na shoh. pjot. Ape A që se zoti sot na në tra lasht, kemi me këto. zoti na lasht, po, e vërtet, o, na duan, u duan na në rregull. Pa ne u kemi bo zabava, ja, ja. Na ha pak pipareve gurbeqive. Po, Që sa sa e omël, ha, fromaj. Se mufte, u. të të ballat. A te jo vitaminet me Allah. Po be? Unë si du këto të bardha. Po, ma ato të duan tej. Ta ja dani atë folni këto, që shoh. Dhe në Po ta na le bojën këto. Ta më shel vëlla se vi njeriu e pa e shukun me pare. Ej, në rregull, faleminderit, ama Qysh? prap them duhet tjetër reciproke, nuk jam i mendimit se ki Ma nuk mund be tjetër reciproke sa Po i të me shpirtin A di. aty se si ka qitë ato pare dajme. Pret pak, pret të diftoni ma bet vllai unë atë. Në në njove. Më jenë ata. No. Më jenë ata, neve qenë nuk na. Po? Kape. Më jenë gurbetqarët. Neve qenë nuk na. E A e vërtet. pranon këtë gjë? Po. E Mos e atëherë- vërteto. E po atëherë, Bare më lija që ato pare ti gjindën ke xhepi. po ato i vin pare këto ke neve vlla. Po unë i be E, vlla. të ardhurat më të mëdha në Maqedoni janë paret e gurbetçive. Po. Ne s'kina as det, as agrokultur, as çish të them ndonjë sen pist formulash nuk kina. Tamam. Ato vin, paret e veta, ne duhet t'i ha, me ne i ha, i argjisin me ne. Vin i lënë këtu, e ne mas i shkojnë, e ne hala ma të lumturina, mendoj, pse jetojmë ma mirë se na kanë lënë pare këto, o vlla. Okej, ben, rregull, dakor. Po taj nëse s'argjisin ato te nëse thua lije rahat, lije rahat, lije rahat, le mo vin hiqen edhe shofi si dhe kje si Po, vaktin e Nuk thëmë me koronës. argjise, në Dhe han argjise, vetveten, kur dhe han. donoj, në të argjise tjetër kund, në argjise për çish ka nevojë. Oj, nuk, Nuk e ti ka ti atë e bosh- ki se ti se kupton. Oj, o. më i buesh bar njeriut. Nuk e ka atë e ki, o Halili dashur. Hmm. Ki e ka qetër kont, më ja ha pare të në kafe se s'ka kush i fuk bakshish darzëm atë. A nej ne, Ja ha sikno te. a nej ne. Do ta luaj dorën atje. Ke petka. Ma i shkon këngëtari ai shtepet njeriu, shtepet, shtepet. Ja, pse ako më Po ti ja ke ngër një not pa dhe ç'të bëj. Një va ham bakshishin Ma ba Halil, be, ma ba Halil, pak Halil. ki pak insaf. Shiqir si vin, shiqir si argjisin, Shiqir. e shiqir si argjisin me mu. A kini rënë të natë? Gjëra fjala ishim me një darsëm me me shokun artist Matin, ja, në ne si ishim tonë, ne, ne nuk ishim as kërkoni në erdh. Dimën ishte, zora një Ke fshati këti ishte ashtu? Pa. E ne- Reçan? Në Reçan, e ne sall kur erdh. A keni rëndë natën, a? A ka femna? Që po do të me thonë Lili se ki gajlen e ka qetër kont, se ki e ka nxef sintin, e ka polirat me Nuk ki, se cëlli që i punon, e ne vepron në Gostivar, jeton, që e ka soggiornon ilimita, ose un befrist të Maqedonisë, po nuk ka letra tjera, me shpejt pret vin gurbetçi që të marrin ndonjë pare. Në çdo biznis që, që ti jetë ajo, qoftë publik o privat, qoftë privat, O publik. ose publik, a, i presim gurbetçit o me. Nëse nuk vinë ato, ne e kina maf punën. Po s'ka feshte pa ato. Po, Nuk ka afësh. Për pos asaj, kjo verës për shembull vinë ato vetëm për dasma. E ne pse në verës ka do zhurkanat. E! E! Se që këto do shadak? Se oni të dilë, ma më dil pikuatri. Ku Që andra. dhe reqë që kjo? Për grekët pus të kamerë që që ke lonë një këto Ai fol te unë do ta do ta ngre. Oh. Mo fol kur han, është kashtu kashtu marrë. E kom lafin. Njeriu vin për pushimin e vet. Fkat njëri ndarsëm, fkat tjetri ndarsëm. Ai më shumë jetë nëpër frizerave vëlla këto. Verës. Ver e në dimnit. Po dimnit ka më pak darsma, ditët janë më pak. Njësoj vjen reciprocikisht si vije, me proporcion. Mvaret. A jam rregull taj me qelin? Me cëllën qenë. me këtimin. Se ai nuk ka qelë. mo. Lapsus lingua. Kjo bo, kjo bo, kjo bo me bulka. A e kupton? Qelë me vjek të gjatë. Edhe atë je TV qelë se del Unë jam televizion. po, që TV qeli. Një qel dhe një TVC. Dhe e ndrojmë. Vazhdojmë komentet. Ku Si me sa ta te- unë? E në një, e në një, e në një sebeb, dhe me thonë që i va hop, va, lje paret van për në vaktin va merë. Darsëm ki, darsëm maj, darsëm ki, darsëm maj, ai me të frizer, merë të shkon darsëm, që nesër u gjunë frizer, të qonë e gruën, të organizohet. E po, tani më me rrotre me shok se sa në frizer. Si zakonisht kjo unë shokët kur shkojnë gratë frizer, He, brin ti kjo unë bisti pen fa. kafe, ama s'ka lidhje, nuk o vetëm se po në frizeri. Dimnit ka ma pak dasma se sa verës. Më jam gabim tani se. E në ma pak janë ditët. E ne ma pak janë ditët, tamam reciprocikisht qtaj te qishtu, ama verën dimnit ka ene festa. Ka. Festohet ma shumë, festohet si quhen Weihnacht? Vaj. Ja, si quhen o te. Ashtu A quhen? që, dhe qytezanin se s'ngjen, o vlla, largi. Si quhen festave të fund vitit gjermanisht? Festat e fundvitit tani. Shqip. Gjermanisht, gjermanisht. Nuk do të Nuk fole e me di, njeriu. ne. Është i maroshët, No, gjali. Nuk i Si maroshët. mu thun, o bro. Do mendoj njerëzit se zajbatën, se nuk jeton në Gjermani. Po no, ka njerëz se në si ki, kështu, si s'u ne mësojnë gjuhën, ka 30 vjet unë në Gjermani. Au, ke godush. S'kina, s'kina reklam për kursin, kështu që i përshëndesim. Shokun tonë. Abi, ne i mësone në këto që kanë met pa me mësoj gjermanisht, na gjë që 35 vjet, nuk din viti fundit, Da fund mësonje, viti da si mësonje. thuj. Ai fund vitin se dina më rrogën e 13 e din. pa. 14, 15, që ishtë rrugën e 13. Nuk duhet ta dish vetëm nurin e bankomatit, duhet ta kish në azër. Si do qoftë ka festa, vinë njerëzit e ne festojnë këto. Duan festat e fund vitit t'i kalojnë me neve. Bashkarisht. Pa. Ho ho ho. Hey, Merry Christmas. T'i kalojnë. No, Po ti kalojnë. Me pare kalon ato. Ai do Po të nuk se njeriu gja ha e pare. Po nuk jam be atis pare se ke dal dis pi pares. Po që hajbe që unë e dhe paguj sonte. Mirë. Ma pa këto, e, luksi ka emën aty, duhen ta shtrojnë tavolinë. Që hajde unë u mlodha, u mlodha e pagujta. Pa e dim be se i kushton në Ai masrafi. nesër do të fkase prapë. Thot hajde si ti të thosh o vlla. s'ko nuk mo. nuk du unë. S'ko mo. Li ato ma bete kjo ashtu thot, mufte e ne korën e mandolinkës e hanki, nuk vetëm mandolinkën. A velila dhe pagush një not nesër s'do kishim ti thosh s'dal. S'kom. E na s'dal. ishte thote. Hec vllai do të paguaj. Normal be, po si don të të thote? Po s'ka si të të ka. Faktikisht duhet marrësh atë ku Pse ka. s'ke rujtën e te tani pare, njërsa, njërs ta presish me para. Me vënëja mi merr mu pare. E vënëja ti Po merr si, pare. A gje struja ma liro në Gjermani në Zvicër se në Maqedoni. Po çish ka faje? Nuk ka faj, pa ka pare, unë e në unë qysh kom faj ta e vënëja se mi ka më pare. Nuk i kom hongër unë e pare. Ja, biro, ki, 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 nuk mu fat. Ja, ato ma Nuk mu fat, për zotin. Po njërë dhe kundi ka të drejtë. Ama po, njërë dhe konta. O, vllai jem, mu shumë thjesht diftova unë e te. Ne këtu kina mundësinë për të bërë pare shumë ma pak se sa ato në Evropë. E ne pse elhamdulillah që bëjmë pare, fitojmë, nuk o keq, ama ato Ka kanë ka dalë mundësinë jemi më tu shumë. hej në Evropën, e? Ah, O, me, do hejmë me në Evropë. blicat kina he. Si do qoftë, ato kanë më shumë pare. E ne nëse folim një realitet të hidhur, taj i takon atimve të paguj, taj ne nuk i na pitaqa, shiqir zotit. Po mirë, okej, ama du të them pak. A, më na e ka qef se atje s'ka vakët. Dale me shoqnene ne të pagune. Po e nëse ka shoqnene atje. Tamam, nuk e ka. Neve na ka e këto. A din ku e kom kitë qëllimin, dakor që me në me te njërë dhe kon, njërë dhe kon s'jo, se nuk je insaf. Ë, kini, të kimi pak mëshirë, të kimi pak millos, si thonë, qan ku mundesh në një sen të pagush, merën e ne të pagujmë. Është mirë, i shërben paqes, mendoj ju. E ne te dekijesh, e na e dekijet. Ma pa, Jo, no, no, mirë është që për shembull unë jam i mendimit një herë kam 12, një herë 12 ditës ne të paguaj. A ka për 12 nuk ka më herë të paguaj. A vin një drejt. 12 kifqen. Sosi. Po, ne Pra tha. ndis paguj. Se të paguj unë. Sosi. Nuk hi, nuk më quhem më herët unë. Ajo Paguj. vetë për rëndë natën. Sa më unë. Ki, alis për rëndë natën. E, a ju do me A thonë, kini rëndë natën, a? ju do me thonë i prit një shtaj, dhe nalni podcastin, do vinë vllazni tonë, dhe ju Po shkaku se une si alicat e personalisht kuqe, mendoj Kush do le të feston? Ah, unë për vetë Unë për vetë s'po. Fa, fakti që e ndalim ne podcastin është sebeb se une për vete dënës këti qoni do punoj pse kanë erdhë gurbeqit. Po, Ka ona si. tjetër, ë, Johnny Fontana dhe këndone na për dasma bashkë me te që i dhe sfirasish atje. Do thonë kina një sebeb, për qish për gurbeqit i nalim ne e ne podcastin. Po. Fakti- Po le paguj! Se më zhitën? Becalen! Ama merë me te nuk e nal, te e nal podcastin, ama te qish bën, nuk e nal po, në te e ndron zanatin. Unë e ndroj, unë nuk e, oh, e ndroj zanat. Pi podcast gji, bu është telefon gji. E ne te do Do me thonë, dhe në një, e nuk dhe bëj muzikën gji. Pet ka gjy. O, pet ka gji, e këna gji gji, me gji, e gji, a më kupton? Në me thonë, ne kina një qëllim të ej, qa jo është, mua bjeti, i, pre, i mirë presim gurbeqit, që qirë që vinë, Shiqir. vinë se vinë, Kujdes pi blicave. kujdes pi blicave hap një sejt, na për autobana kam vëndo, rrin tulish polici, na për gërmushka kështu me, nuk ka me kallash, me radarin rrin dorë, Po, kanë zonë të fejsin e në hapës njerëz që vozisin hazdi, kini kujdes. po. Ka ona tjetër i lusim gurbeqit, se verës kishte shumë mos marrveshje. Mendoj, po. lajme e lexom plot se Mund, që lajmë unë kom qenë eh, president, nuk po prezent. Unë kom qenë president për një not, nuk serioze o kjo, vallaj bile, shumë serioze kjo. Për një not ka pas 3 ose 4 trafme. Refeshin me një vend policia garante, refeshin me një vend tjetër policia garanton prap. Tri jo vlla, kit fëmijë ton, kit uh, moshatar, do të thonë shumë tri. Dhe me thonë, ne duhet të ndrojmë atë muhabetin klishe si e kanë bo këto tonit edhe vinë ato pe atje bojnë si të lishot pi zinxhiri, ki muhabet më u vjetro. E di? Nuk, Po e na- vlla. Nuk ham buk mo. A, nuk ham buk mo ki muhabet, po e na ato si vin pi gurbeti si na thunë neve ju zboni kështu, zboni ashtu, demek ju, o, o, le hopet ki muhabeti. Unë e kërkoj pi ne njerëzve si rojnë këto, faktikisht. Pres mikpritje gufe na se jena mikpritës, do me thonë ne duhet bëjmë sabër për gurbetçit që do vinë, sabër nuk të keq, se Po. ato vinë ke vendi vet, nuk vinë vend tuaj. Shpejt vete vinë Shpejt njeriu. vet. B- Le bëjnë sabër, në qoftë sidomos që ne sot para diqonit kishte një tentim vrasja aty, ama kudo, kihet pak kujdes njeri. Qa 10-15 ditë sa dërin gurbetçit, le bëjnë sabër. Gjoja ma e fundit duhet të jetë xeje njerëzit. Po, po që qatë thëmë se tri... Dhe të shkon e pushimi te na për policia, na për gjyqe nuk është punë. Nuk Mendoj ka lezet. Nuk ka nevojë të jetë ajo. K- Pres sabër, e ne pi njerëzve ton, po e ne pi gurbetçive, le më bëhen nervoz. Më e çoni pushimin kot e kot fuc me nervoza, po A le bohen nervoz? Le bohen ato nervoz. Ne nuk duhet bëhemi nervoz. a be na Se ato ne le pi më parës bëhen folim të nervoz. si do t'i presim, si do t'i festojmë bashkë me ato. More ne s'buena neve na ka pqas vneri, mos No, valla, s'buena mo po nervoz. ne. Ai ti të thuj respekt liroja odhën tek jetë. Liroja, kjo shpeje vetë. Ti Fondi je fondit, unë nuk e qe se në qerën kur vin, për shembull. Pse? Pse? Shef, pse e ka shoqin vin merr me restrash. Pa e ka qef vetë more. ta. Ah, të herë ke muhabeti jonë, ja? Apo me erë taj, ai ka erë stresh, unë s'kom. S'ka Që jo lidhje. kitë muhabeti. Kërkojmë sabër, le kihen ato. Sabër, të jetën e trit, sidomos, sidomos tri, duhet të kenë kujdes, pse më qëllove shtrem. Vlla, on ngrit djerë njeriu, ka dash, Da me vuvlon po, gjaku i aty me vlon gjaku, i kuptoj, e di. 18 vjet, 19 vjet, No vetë nuk i ka So- qëllu shtremët e pozitën e ka pas shtremët. E Po. vetëm e ka qëllu. ai ndoshta e ka stavin ashtu e Ka qëllon. cilindër kesenis. E ne pse më pa e shtremët, e din unë e rejnë Zvicër, unë e rejnë... Nuk ka nevojë, vlla, nuk ka nevojë, nuk ka nevojë gjithë ajo e zonë me në përsherë u bo katastrofë. Shumë marë o për ne, e në për kitë. Vendi vogël, i na njifena me Kit njëri njifena. tjetrin, nuk ka Të shkysh polici, kuj ti, këti, filonit, falonit, ja të dalish mek, ja të dalish Kush e rrej? gjaltezje, po si, ne qysh u bo, mbare. Mbarë është. Mbarë. Plus asaj, çte jo festat e fund vitit janë, kresen petardat. Unë do kisha pas qef cekin një gjo që unë e pashke gjalim. I kanë merak këto cullët petardat shumë. E ne petardat Edhe te shete. i ke pas. O, Kiti kina pas qef petardat. E ne, ne se cëllën mot mot na për lajme shohim se do një cull o lëndu Ja, e, a e ka g- këput gishtin, a i ka qitë sejta dhe një gjo Që që zotit nuk kanë qenë cullët tonë, ama nesër mas nesër mund të në cullëve tonë na ndodhe. Unë i lus prindërit, nonat, babat, po e në cullët që kihen kujdes me këto ponët e petardave, që mo pëson asnjëri asnjë lëndim. Fundi fundit ne mora e ne të kresen ato pusto petardat, kini kujdes, mo T'jas një shishka lëndoni, vetë. runja vetë veten, mo boni shumë e din kështu belaja me këto petardat, se unë zonat fregem, unë ma para nuk jom freg pi petardave. I ke pas qenë trim mor ja. Nuk kom qenë trim, nuk është punë e trimit, kom qenë glup. Glup për mua sot o glupa që çuditet. Jeshilje. Ke qonë. Kom qenë mendoj jeshil, çte kur u rrejt gjaljen e shoh se ka zonë vëndone maska u bo mafiash, ala 70. U thot nona bithën s'din ta fsheje. A kresën petarda, në do petarda që i bjin nuk janë këto shërsëza si ne, si i bjishin ato të petardat e vogla të jeshiltat, po kanë zonë bjin do dinamita. Dinamit. C4, C5, P6 ato si janë atë, ato sakat lojnë me vëlla. E ne prandaj duhet nona baba të ketë kujdes se me vërtet se ne bjishim me 1 miliard 5 dinar një petard, te këto cullët kanë ka 100-200 miliard në xhep, bjin të lish dinamiti me vllajn. Më ndodhet edhe një gjë, inshallah të bëhet një sensibilizim ke populli që truhen, t'i ruajnë cullët për këtim velloj petardave të rrezikshme. Një dorë trokitje Lila për te. Respekte, Lila. Me që ra llafi i maskave i manguplëkut, pse se përdorte atë strategjinë e Haxhiut që e ka përdor këtë me Halloweenin? Qitekut? Kabllin, kabllin e telefonit. No, merrem vesh unë me gjalin. Për shembull, ai kishte shku me shokët, kishte marrë një petard të madhe. E ne se dinte se qish. Fuqi e ka ajo petarda, e ne ja krejsa pak afër ka komët ta shofe, e ne ju kak. e ne mor vesh se ajo petarda duhet Është dëm Po. shpërblise. E në une e mora Shumë eksperiment Nuk, rëndë i pas tha, ke. ja dhash o palashin, ja dhash petardën, ta shoh, mere krejse ta e ne mor, ta ndeze petardën, ajo pa me u nese fuk peta, e fuku petardën, pse se fufki, më i pjase ke dora. E ne ta babi lim mu me këto petardat nuk kom punë, ne, ne nuk du të kijet punë me petardat, se rrezikshme janë aty. A njani e kishte nes petardën e kurse më ta fuke petardën u palaqin. Po palaqin. Ne E petardën. po ç'te më ndodhe ke colli ashtu. Ja njoni unë jam. Te ja, njoni Po ke- ta ka zë situatën. Nuk dukesh ashtu te. E di se përpara kishte një trik. Kapshe një gromull petarda. Me o palaq su një njezi shkit me një. Me një petardë. Me fjakën e petardës njëzishin me njerë. Në unë i grumullin këtu. E Po bona pse ashtu. grumbullin? Po, Prandaj ti ke Rafal asfalti, valla, no, valla. ndrejsha eksperienca aty e ne. E nes njanën. E kupton. Po po me Po po, E, njëra- edhe te i njës fuka ato tjetrën e- shumicën i e fuk la shumicën. pakicën. Një petard me vete. Tu mendon se o palac, te i nes me ato. Po, e ne u palacit Ne o e ka palacin, durat. ka veshi më rëndja. E ne u fuk në qoftë pak. Po si Van Damme u fuga. E di? Nuk si Van Damme, si Michael Phelps i e fukte. si, ai, Gianluca Paluca. E që kjo po ne? Kështu që më bini petar, më kres një petar. Më kresni, jo, bë nuk thom më kresni petarda, mirë po të kjen kujdes, kush të kjen dhe një që i kujdeset për ato. Kur Po, marrin më viti i ri, mora dalish. Ishte m- Po te ma e ngul varet kush dhe- raketën troll lihen shishe vëndo e fondi fondit. No. Ta i na i jemi tu i sensibilizohu. Ta unë Nëse- sensibilizoj ju shumë bëni për para. A jemi tu, a po mësojmë trika si ti pjasim pesë. Fugi petarda. kresni. Ikni larg petarda. E, po, respekt, respekt. A di stej, ke qenë petar të kri, krisës? Shumë herë në, në natë më ka pjas petarda në dorë, nuk e di sa herë, oni se unë thom te, unë kom qenë, bilala e kom një, një shën që këto pi petardës, e ne petarda në gjep më më shteshin ma para, ke shkolla ish, kishte një trik, para më sa, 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 Abuzues. sa, sa, nuk e di që njerëzit kina qonë, triku ishte kujt ja fet petardën, i pjas të gjepi, se ishte Po farë pra merë. ndi dënjoni sot është pasej, dënjoni pagisht. Po, është. Ç'është kupton. Me trauma petarde. Me Po. trauma. Do me thonë, po, e ne bëshim rafalin, ma, pa vonë, vonë, dulen ato rafallat militar që janë ato prc, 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 ama nuk... Me rafalli. Nuk dhjeste ajo. Ndresh, ai. Rafalli bu është e rreth me Të një... diftojmë si i bëhen petardat, definitiv, e kina reshat. E ne mo Kristin e të diftojmë petardat. Nëse be, nuk thom se kina E pas mene ne drejtë. e ndjekim shembullin ton. Ti si ja ke spjeguar djalit ton? Ja ke kres petardën. Po si? E ne ne diftojmë si më ka kres petarda në vesh, nuk diftoj gjatë me. Mu ke gjepi. Do me thonë nuk o mirë. Nuk ka më. E ne... Se ti gris parë. Po nuk ka më se ta grisë. Nuk o pas ka gjo. Si do qoftë, dhe ishte ma mirë të kenë kujdes me ato petardat ose ala ma mirë dhe ishte që më kresin hiq petarda. Po të feshtojmë pak krismë. Pa pa petarda. E, Bohet. me që jemi ke la grande finale di episodi 14. E kom kështu për qefin tim dhe për qefin e spektatorit. Aha. A mund të mi luni atë haxhun e episodës parë me papin? A pa pufi? Ave, ave fake e qatë? Se e Ej, ngjepi po. para, sa, au, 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 au. Kom lon. E kom lon koftorin dhjesë, më falë. Fake e shporetin papi? Dë fake e, Dë fake dë e bëjnë një automatik. të Haxhi, ka erdh prejt pak, se ta kom gjetë këtë si që shkon me gjumperin. A, ma pas ke gjetë Hajde, vinojnë. bëjtinit. Pak si e vogël. Ani, më them, Ngjan me bluzë. i shkon. Do me thonë, të ka erdh djali, Fidoqlandi, Tamam. që kështë debat për darsmë, ka erdh të feshtoj vitin e ri, Ke shpe e vet. e shpeja. A në hajë qomë si i feshtoni ju dimnit, se të verës e morën vesh, tu kacafitet për darsëm. Dimnit që boni ju? Dimnit. O papi, papi. Çish bën papi? O, bira, erdha. Erdha papi. O, birë, me bravo. Çish jon ke bë kështu galabuc o papi? Pa, jam, jam ka rok me babën një, një, një nerv, pi që këto ke gishti i madh njerë që këto ke qafa. Nuk je më një sen papi. Nuk jam hiq më mirë. E shoh Hiq me papi. babën. Jam bo si Volkswagen. Volkswagen, je bë me papi. Kam shko kot. Se ai Golf njëshi si e kje në garazh pa. E, nisi që po, ajo, ajo drishk për në komë, unë, si si grema, beson se pare se u koqet ato, nuk tu marrë grem. Je koqet me atë Golf njëshin se to vjetro, mo do ishte me, ne të shkojmë E, ta papi, be mendoj bie. papi t'i bjim një Golf teqe ke centrumi, ja? Oh, papi! Që e centrum? Centrum. Ke centrumin të to, Ke papi. centrumin të to papi? Mu, Golf teqe? Po papi, pse të mos? Kom bo pare, unë e djali jot, kom Si punova marrë vesh atje. be birun atë ma ma ta Nuk ka struje, nevojë ma të ta marrësh çoje. vesh. Da hapim aty një uh, parapagesë, i thujnë asaj. U qes. U qesto do të hapim një 7000 euro, unë do t'i hap papi. Tjera do t'i pagu shtepi ke penzia, po s'ka lidhje, No, ama me nuk bir. pa kamato papi. No, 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 no. Pa kamato papi, re rahat unë do ta rregulloj këtë. Pa punë, ka se- qish? Pa kamato. është. Pa kamat, zero kamat. Aha. Me thonë jep 7000 euro, masi i pagun E ato ne 4 s'pagun, vjet me mo. rata, ka garanci 4 vjet ajo. Çaq, inshallah Zoti të epimër të në 4 vjet. Si, A, papi? Njerësa ti e gjallë do ketë garanci qera, kështu që më u mërzit papi të i kallzom si i shkon ke shpëja këta, i e me... More gjallë ti mu me mi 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 drejtove kret ti mu, ki problemet mi sase këto. Papi. Unë kam problem me shëndetin, ki dulke gothteta, Po, or bir. Baba, graç ki ka se dishte deri maj kocit ngrafët. More gjallë nuk i marr vesh unë ata strujat, atë ato televizijet ka golvat. Do ta çojm, e papi, do ta çojm ke centrumi, do t'ja ngacim. Veçëm ke centrumi, re, re rahat, ti më u mërzit... Me re- sa përzino? Se di me sa përzino, automatish është papi. Tip ronik, e ka te e truske, dëja ajo shkon vetë. Re papi më u mërzit, te, me iri e këto te, më ca pa te, te në rregulli e këto. Që sa More më gjallë. që të kom gjetë tip top Le papi. gothetën, ti ngjo se pare si isha ke. Ai ai ajo agjencia si më tha e ti, si ma diftove si që është. e- Gurbet shajze. Isha baba kja jo agjencia. Ha? Se hiç nuk i e zbilla vaktin e fondit. Ti ka qit mend gurbeti ti ka qit. Papi, që i bëjmë rinia që këtë e A ngjon të qish thom unë te. Li e rinia te, më më më, më kallzo mu gaçkash. Ha, papi, pas kanë lishojnë e nerva. Bileti i avionit ishte ma lirë se me qere dilte. papi. Ku do të shkojsh papi? Për dimnit, për të erdh këtë atje. Ku do të vish në Deutschland? Ka një shans. Oh my god. Papi, unë e banesën e vogël e kom atje. Unë me mzi rej me nusin e me cullët. Ku do të çoj ti atë? Qysh fola. Po si, do të ke shpajzi të rejsh të fjesh, papi, nuk kom vend unë Merë be atje. burra. Te be biri babës folën verës ne. Qysh Verës folën tha e dimnit, oni papi, aj s'ka problem se u spra. Ama E në papi- atër, e në atër më thoshe mu ngjishe të ligaçkësh. Papi, ama unë nuk diftova cëllën dimër be papi, thash dimrit unë e nuk ishte për këtë dimër be papi. e. Unë thash dimrit ama nuk ka dimër ki dimër. Po cëllin dimër be, ti do, a do në gjenaze unë të vitit që? No, papi. More që- gjallët me ja, a jeni- merë vesh se me e në veshët në kalon, e në komët në kalon, nuk, e në nuk shof. Po be papi, Një re- ditë qelsin se në gjishat gjithë derën ta qel. Papi, më u mërzit te për këtë Po nuk mërzitëm, po nuk mundem unë, o vlla. A më te nëse nuk mundesh ka njerëz që do të nefin te munden ato të të nefin te unë sot morte në Deutschland papi, harroja këtë numër. Si be nuk mund të marrësh? harroja këtë numër. Si be bir? O papi, ngjotej. More vetë që më ke shpeja, pqaka na la. Bë, Unë nuk, nuk, nuk di qysh të bëj përpara, nuk di a drutat, çporetin Çi bën si natë qira desha gjitha si nis- shputoj me tej, çi do bonte me tej, çe tej meri e këtu, dërejnë tej, Si nuk be- se, sun sun çofe nuk se jem tej atje në Gjermani. Sun çofe, ajo nisje i ka ponte vetë Po merë be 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 majmun unë si të kom patit, kom bo gjithë ki magar, Po tem ke, hakaret. tem ke pape papi mu te gjali jot jo mune, te nuk je babe nëse stim, çish ka të çofe ajo te? Nuk ka, a? Po, Nuk ka që të çofe ajo Po te. qysh do i bëj unë vetë shpej? Jo, po te nuk ka, te vetë që do bësh pe që unë do diftoj te që do bësh E vetë. në atë ma diftojsh Nuk ti. dëresh vetë papi te shpe. Ka një organizat faktikisht, Që do një ti firmë. sa klëm do të martohet, e. No, Hajde. nuk du të të martoj papi, ti bis ti fa. Shiqi si shputoj agjica të rej të të martoj te pisa. Ka liru ventillat Te te të- porna cuni mash të resh martoj. Li papi këto muhabete te. Fergesen. More vas Fergesen më më diftati mu? Fergesen papi, shef un kom fol me një firmë. Quhet Dori Care. Çish bën kjo firma? Kjo firma ka uh, si do të them, si motra që janë trajnome, e në të licencome, që te të ti plotësojnë kit ato dëshirat te që i kje ke shpe. Për shembull, te su në gjosh birën e Chelsea-t, ato vinë ta vëndojnë Chelsea-n ke brava e në ta çelin derën. Ma. Po, uh, buk s'un bësh, se s'ke si të bësh, se ke zonë që e shoh një lishto pak, ato të bëjnë në buk. Ti lajnë në raqet. Don të hash dhe një send pi për jashta, por ose i të ato ti bin ke shpeja, nuk e kam problem. Don te të shkojsh të shëtesish. To ftek, te du të shëtes, du të shkoj kopshin zoologjik. To ftek E, ne. me agjicën si ke shko para 20 vjetëve, do shkoj prapë unë atje. Hop, me. Opa, Ene, si shkoj. të marrin të çojnë ato prapë na gjetë që të isish. Mund të shkojsh ene ke zyra e atimve të socializohesh me pjesht e në plak Pa atje. kush Po jam do me të këtu? dëgjosh ene dëni plak të martohesh atë që hajde e bëjmë se e bëjmë atë. Ndonjë si jo vet dëgjosh ene nose. Dhe fkasi kët dorin une. Mhm. Ene te do t'i reshasim kit probleme ta gjithë. Dhe ra. Kit për ato pjeç, si te, si po na jo, si jom vet ke shpeja. Ato do mi reshasin mu problemet, te nuk mi reshat, te ato do t'i losh. Papi unë kom pun do shla. Te ke pun, Po no? no me papi su rrit merren me te unë që dhe i paguaj. Këto ene do vinë, ato do marrin, do merren vesh me te. Do t'i bëjnë, do t'i plotësojnë kit kushtet te qish kije nevojë, do ta loj ene numrin tond, ene unë do vu paraqitem këtyve, do vinë, do Mare, kujdesen unë së për te. njap qërësat e shpejës tim asaj të mi, të mi hope, të mi... Ngjo, Unë para papi. shpej kot si kom lanë t'i leat ma bet. Unë du të jem i sinqert. Ma More mirë- të shumë i sinqert. Ma mirë do kujdesen këto se sa nosja im. Ta dishe në këtë gjë. Se ajo më e nashtë në ashtu s'unë shafe te. I ke Mosën më shafa. I ke heqë. Mare të të vije. S'ka që të të bëj. Te ma- Mare. Mare për atë, unë të kom bab, bin gjinof, unë i kom punë të Po meja. të shumë mirë që më drejtove me do firma, me do, me do, me Unë do do ta do ta fkas këtë firmë. Këto do vinë do kujdesen për te 24/7 papi. Çdo që të duhet te. I fkatën këto, këto ti kryn këte kit nevojat që të kish. Çdo që të dush, çish të shkon e mendja te, këto vinë ndefin, sosin pon, janë njerëz licencohet. Mas paku janë më të mirë se nosja jo, se nosja që nuk don te, çish të të bëj. Pa thosha be bir pikur e more atëherë, së më gjëshe. Po te A e thoshe, shë si papi, të vinë ama- pona shtaj babën ta lësh kish E shpej. ke ndjeku këngën e Kapital Ties kur thot ta shumë von. e na marto, kina kriju familje, surrej unë e trasprave me gruan ta More presh gjallë. rahat lekun tim. Te rahat lëkun tonë më e preqë, shamu rahat të mlosh këtu. Te edhe ashtu ka fund. Unë nuk di, nuk Ka shoh. fondi i e. Që është tu pengoben që e neftu marr abdes tu e thi komën me pargjebe. Si s'të vi me marre kështu këto ma bete më. Që rej rahat e divkasi. Unë rahat gjëm. Me legjendë vinë dhe të shojnë të marrish abdes ke, ke salloni, nuk duhet shkosh më. Ashtu, ke a? Mo u mërzit hiç. Nuk do shkish ta marrish abdesin, do ta vinë ata. Do ta vinë ato. Mo Po u mërzit. veras be më tha, e be veras be më tha, e be... Unë thash për këtë ama te sëm ke ngjo mera që se të kanë lënë në veshët, te mo u mërzit. Më unë kanë lënë vesh. Po, po, këto do tapin e në stushallka që të ngjysh ma mirë. Ti hiç më u mërzit. Edhe teknikisht ndihmojnë. Ti E ne ka po e se shmerë, këndis po. shpërti. Po, po. Lutem U, açi. Më re gjallë, më re gjallë. Ma mirë, ma mirë me babën nuk e di që të thëmë. Ma mirë me këto e kje se sa me noset. Ma mirë me babën më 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 kësheqon se sa se sa që kësho me babën. Unë të mrej, ta mrej unë këtë ditë, kështu, të më thosh ti mu, Papi eci di njoja, që që kështu. Eci di njoja, tuja zëk qoftë. Faleminderit. Tuja zëk qoftë, e ne faleminderit, ha? Qysh do Po kollaj o thosh faleminderit. Rondo ta majsh babën. Nuk o ron kollaj është që dori e ma e ba baba, nuk do ta mbaj unë. Po doni se më ka bab. Dim ki e bab. Rej rahat, e në ato do të mbaj si baba, më u mërzit. Ah. Gjë te je baba. Te je papa. Kur e kje të shkësh me babën? Unë e kom me e, 5 e januarit. shkoj. Mm, Nishin shkësh me babën, sejt më t'isha. Ver- Ta festosh vitin e ri e në më ta të shoh baba më mirë. A ka mundësi? Në kam. Respekte, Haxhi, respekte. Me i vetë se qash, o Haxhi. E, njeriu, ti kushtin, golf 8 mor. Motrat provat e të të bëjnë sa gi. Ala qash. Si be, mo, qa? Njerëz do t'i thonë. Si më qanë? Ma mirë të të bëj sa gi atë të loje, Ah. si që qenë e mama nama. si druni vetmuar aty. Ha. Nëjse, ju dini, ama baba nuk Me lihet qera- kështu. Me qera fjala ishte një grand final i bukur. Faleminderit. E kam shijuar, shpresoj se edhe qytetarët e kanë shijuar. Shpresoj. Inshallah. Ne dal nga dal po ju lëm në mëshirën e fatit. Ose në fatin e mëshirës, për herë të fundit për kësim jetë, mendoj para fundit, ose të fundit. Dhe- Fondit para fondit ta i dëshom. A, dua t'i përshëndesim Ndesim, ndesim. sponsorët ton. Ton, ton. A, Zoti Vashtov Bereqetin. Rashtu. Edhe ja nisim pra. Rivedil. Firma. Shkurt, do folim ama qartë. Kush don të bie boja dekorative? Firma ma forta. Firma më e fortë në Ballkan është Rivedil për ngjyrat dekorative, të cilat prodhohen këtu me kvalitet 100% italiane. 100%. Kush don ke shpeje vet, a, të bone dekorime. Meremet. Si thot Adisi, meremet, po kush don ta zbukurone shpejën, të bone faktikisht dekoracione, na për murnoje, na për çateja, na për pode, na për çish do çi dote. Mund paraqitet Na për korridore. Na për korridore, mund paraqitet ke korridori Adisit dhe një korridor. Gjithashtu mund bone. Po ashtu në kush don të bine a brip 100% uh, italiano, mund paraqitet ke Rivedil. Bravo. She e diktoj në televizia se ka thonë dimi sot se s'ka të Vëc, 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 E ka erë thondi e në televizjes. Në fund kështu do që hapim. Dinjo. Vlak! Vercollung Logistik AG. Gurbeqar të dashur, po edhe ju bashkëqytetar ose bashkështetas. Krejt njerëzit Maqedoni që duan të çojnë mallra për në Zvicër, po edhe ti doganojnë ato mallra. Po gjithashtu, e në ato si janë Zvicër, tash si duhet vinë Maqedoni. Mund shkojnë të paraqiten ke Vlak Vercollung Logistik AG për transportin e mallrave në Maqedoni, po edhe për doganimin e tyre. Bravo. Ato që qënë... Asnjë sen nuk keni pe. Përshëndesim e ne Solën e ne Go Plusin, që na kanë mundësu Të pejnë Sola. këtë sezon, neve të pejmë këto mufte papare. Përcëllonje. Më përcëllove! Na kanë fresku, na kanë gëzu, Na kanë ndero. na kanë respektu, i përshëndesim e ne Solën e ne Go Plusin, Faleminderit për suportin e fuqishëm dhe të pandalshëm. Vazhdojmë. ku kemi ngelur? S'kemi ngelur kërkon. Mendoj mund ta përshëndesim edhe një herë. Uh, Momo, Rentakar, krejt këto gurbeqit, tash si jini tu erdh. Uh, ke Momo ja qiret nuk sosi. Njeriu ka një ton qire. Mund sh- nuk një ton, nuk një ton. Një kup qire ka një ton, ka. Ke Momo ja. Mund Ose një ton qire ka një kup. ose një ton qere ka një kup. Krejt qish vin ke aeroportet e Tiranës, Shkupit dhe të Prishtinës. Mund shkojnë gjemojnë ka një rentakar ke Momo Rentakar. Bravo. Bravo Lila. A do t'ja themi një kajk. Ata qa themi, a ka mundësi ta marr telefonin se e kisha pa bateri? Merre telefonin. Po, po derisa Me donë edhe çelësat e Gold Tetës. Faleminderit. Ko ke centrumi bo ndro atë. Mercedesin bo e Volkswagen. Volkswagen. Tas, a më falni pak për pengesën e gjë. Po, kitarën. Mere gitarën, Ja, po, ndro. ndale dhe muzikën tënde të prapaskenës. Me dy tela të ri. Va urojmë vitin e ri. Ha hi. hi. Me çifteli. Dy speca në Turqi. E din të atë vjeshën? Se do të unë Diploma arrova dhe se shëti. ina tu incizu, nëse shkruaj mesazhin. Kërkoj ndjes. Ka fondi imi kit. Ka fundi na ka lishuar flini. Ulala. U la la la. Shi si përcëlloj telat e ri. Po përcëllove mi. A shkojmë? Hajde. Zilja tring, zilja tring, zilja tringëllon O sa bukur pi gurbeti po vdin vllazni ton Hej, zilja tring, zilja tring, zilja tringëllon O sa bukur pi gurbeti po vin vllazni ton Po vin gurbeqarët me gjitha shpejtësi Me BMW-ja, Audi-ja, Mercedes-a zi Po vin gurbeqarët me gjitha shpejtësi Me BMW-ja, Audi-ja, Mercedes-a zi Hej, zilja tring, zilja tring, bon ke dera im O sa bukur ha biftekun unë me shokun tim Hej, zilja tring, zigaron, telefoni im Vin do fronga, vin do euro, o në gjepin tim Po vin gurbeqarët, me jak me majica Do pagujn me kesh, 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 e do me kartica Po vin gurbeqarët, me jak me majica Do pagujn me kesh, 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 e do me kartica Ene U qepëm Da. Ene petulica. A një refrenin për fund? Po vin gurbeqarët, me jak me majica Do pagujn me kesh, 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 e do me kartica Po vin gurbeqarët, me jak me majica Do pagujn me kesh, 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 e do me kartica Zilja taring, Zilja taring. Zilja taringëllon O sa bukur po mbaron Ky podcasti jon. Hej, zilja tring, zilja tring, zilja tringëllon O sa bukur po mbaron. Ky podcasti jon. Po, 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 po. Telespektator të nderuar, faleminderit shumë për suportin që na e keni bërë që këto 14 epizoda këtë sezonit të dytë. Po faleminderit edhe për suportin që e keni bërë edhe në sezonin e parë. Ne jemi të kënaqur për juve, shpresoj edhe ju të jeni të kënaqur prej neve. Si çdo gjë e bukur edhe kësaj na i erdhi fundi për këtë vit. Ju shpresojmë kaloni një fund vit të mrekullueshëm. Hapni sejt, kujdeseni për vetveten dhe paçi një vit të suksesshëm. Atëherë bashkangjitëm urimit tim me bashkë me shokun tim, shokun tim. Që hani Edhe ai në mërgim. Ë, shëndet, bereqet e kit merat, faleminderit që keni nda ka këtë vit, faleminderit shumë që keni lënë punët tjera, të uleni bashkë të na, të na ndiqni, të na shefni. Kërkojmë falje për çdo gabim se fundi fundit gabime jemi njerëz bëjmë. Edhe shumë, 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 shumë faleminderit për mbështetjen, ene për sponsorët tonë, ene për publikun tonë të dashur. Shumë faleminderit. Faleminderit të dashur që çka që ato orë dhe ju të gjithë që na keni ndjekur 31 epizoda nëse nuk gaboj, a? Po, 17 e 14 31. E ke nderin dhe respektin Lili. Ti bish gongut. Faleminderit shumë dhe miru pafshim në sendet e mira të radhës.